Ernida Shevroj, ABC News. Zoti President, Kryeministri Edi Rama ka deklaruar sot se askush nuk mund të vërë në diskutim vullnetin e parlamentit, aq më pak i Ilir Meta duke thënë që do të rreznonte dekretin tuaj. Çfarë reagimi keni për të deklaratë dhe një pyetje e dytë, a mendon presidenti për të zhvilluar ndoshta një takim mes liderve si një zgjidhje e dytë për kodin elektoral? Presidenti nuk ka se çfarë takimi të zhvilloj, sepse është firmosur marrëveshja në 5 qershor, edhe ajo ka vetëm një mënyrë dhe të gjithë kanë vetëm një detyrë ta respektojnë. Nga presidenti dhe presidenti po respekton marrëveshjen dhe duke u dhënë këtë mundësi që të reflektojnë dhe duke u dhënë argumentat përkatës, edhe nga të gjithë aktorët e tjerë. Se si do të veproj majoranca apo kuvendi një partiak, kjo është një përgjegjësi e tyre, nuk është një përgjegjësi e presidentit. Presidenti gjithmonë do të jetë në lartësinë e detyrës për të mbrojtur rendin kushtetues në Republikën e Shqipërisë dhe pluralizmin politik që është në themel të këtij rendi kushtetues.